Pandemia COVID-19 ka të rrequr vëmendjen e specialistëve të fushave të ndryshme në përpjekje për të dhënë përgjigje shumë të panjohurave që lidhen jo vetëm me këtë virus, por edhe me pasojat shkatruese për mbar njerëzimin. Inxhinieri kimist Nazif Tivari në një intervistë për Adrianet sqaron pse në kundërshtrimin e tij po sillet në mënyrë agresive me qenjet njerëzore ky virus. Në trupin ton ka shumë miliona miliarda bakterie dhe këto bakterie që përbëjnë gjithë qelizat e trupit ton, këto krijojnë vet antikorpet. Për kur çdo virus që të hyjë në trup, krijon vet antikorp. Pavarësisht nga ne antibiotikët që mund të marrim, po edhe mu mund të ketë kap COVID-19. Por e kam kalu si shtapi per, 80% e popullsisë do ta kalojnë kështu. Sepse imuniteti në trupin tim apo në trupin e një tjetrit i ka pas gjithë antikorpet nga ushqimi, nga ajri i kanë kriju vetë, kanë qenë pasër ta, kanë qenë pasër mushkëri, kanë qenë pasër nga atje. Kurse duke qenë se trupi vetë krijon vetë lisozima, e ka dhe qumshi lisozimën, në rreth 3 orë pas mjeles nuk zhvillohet asnjë mikrob, sepse ka lisozim që i ngordh bakteriet, ka enzim që i ngordh bakteriet. Mbas 3 orësh kjo lisozim dek. Po dhe trupi njeriu të ka, dhe ke hunda janë, edhe ke në trupin çdo qeliz ka, po ka bifidobakteri që janë në zorët, që janë për ushqimet që ti merë. Nëse ti merë ushqimet pasra, këto bifidobakteri për t'i dhanë imunitet njeriu, këto krijohen vetë vetiu. Në rrasë se ti shikon me gjunë me një pistolet, a i tjetëri do mbrohet, do gjunë me mitralozë, edhe trupi duhet i ketë këto enzime. Po në për gjithë to biseda që dëgjoj, thuhet për shembull që ky do përsëritet prap, sepse mund të jetë më i fortë, mund të jetë edhe disa vjet rresht. Inxhinieri kimist tregon se tre janë faktorët kryesorë që ndikojnë në zhvillimin normal të aktivitetit të njeriu. Tre janë: imuniteti, antikorpet krijojnë, ajër, ushqim. Regulo ambientin, regulo ushqimin dhe ti ke kriju antikorp. Pse Ramurtaja në vitin 1918 me miliona të prekur edhe tikur? Sepse ishte njeriu, nuk ishte imunitet, ishte fukaralliku shumë i madh, ishte pislliku shumë i madh dhe njeriu ndodhi kjo. Tash mas 100 vjetësh bjen një tjetër, bjen këtu edhe thonë do bje vurat. Se tash është ndryshe, tash ka fillu zhvillimi i madh, ka fillu luksi madh, kanë fillu ato pisliqet, ato paketimet që vinë, jo këtu, po dhe atje, se në fillun këto gazetarët thoni që zona që është në me zone Kinës dhe zone Lombardis janë një meridian. Nuk është kjo se janë një meridian, fatikisht ato se janë një meridian, por problemi është këto janë zona shumë të zhvilluara industriale me ajër i ndotur dhe me ushqim, jo ushqim që duhet neve tam. Atëherë ne do bim zero, pastaj do fillojmë prapë prodhojmë pak nga pak ushqimet mira. Pedagogu prej më shumë se 10 vitësh në Fakultetin e Bioteknologjisë shpreh se cilësia e produkteve që ne konsumojmë është një nga faktorët kryesorë që kanë ndikuar në rënjen e imunitetit, duke bërë njeriu të pafuqishëm për të përballur me këtë sëmundje. Po e marr ke djathi se i njoh këtë fushë shumë mirë. Po vjen djath këtu pa enzime fare. Pa të kriju ty një imunitet për këto, vjen djath. Vjen ato djathët me proteina që kanë mbi prodhim bojë protein, pa i protein nuk ka asnjë enzim. Asi gjo, vetëm go barkun dhe asi gjo, ha gjo tatë, ha esh. Vjen proteina, prodhohet gjiz, prodhohet salckosi, vjen vaj palmës. Them në mënyrë figurative, neve tani, duhet përdorim lugën, dhe kur them lugën lëngjet, dhe tjetra pirunin për salat. Këto janë ushqimet dhe nuk duhet që ti ke, po duhet të dishë. Kam studiu shumë biologi. Do bëj, kam bëj një figur të vogël këtu, një diçka. Njeriu nga qelizat është si puna atomit. Atomi është i ndërtuar me shumë shtresa dhe shumë elektrone. Ky është gjithë jeta njeriut. Dhe në rast se unë kam këtu kam bërthamën, këtu kanë atomit. Kur del atomi, elektroni nga këtu lëshon energji.
nga këtu këtu prap lëshon energji. Dhe kur bie kjo shtesa fundit F, ky ka lëshuar gjithë energjinë e vet. Dhe kur ky vepron, e para që kap një lëndë me një lëndë tjetër, ky virusi do kapi këtë atomin e lirë, se ky s'ka energji fare, ka shkuar në nivelin maksimal. Nuk jemi këtu neve këtu poshtë. Kemi lëshuar energjitë tona. E kupton? Këtu ka një luks paketimi të tmerrshëm, që ti të kënaqesh ta shofësh. Ti të marrësh fast food, vin nga jashtë, një paketim shumë i bukur që unë se bëj, po është komplet pa qumësh. Është komplet me feta të holla, ti ha hamburger, McDonald's, sandwich, gjithë ha. Asnjë antikorp nuk e kryu ti në rezervat në qelizat e trupit tatë. Asnjë gjë. Ti han choco krem, ti han patatina, frite, gjithë komplet thekme me vaj palme. Por, cilat janë ushqimet që duhet të konsumojmë në këto kushte? Unë be rekomandoj shumë lëngje gjatë ditës, shumë lëngje, që kanë, pse thonë, që duhet jetë vitamina C, vitamina B1, B6, dhe tjetë shumë. Dhe unë shumëherë nuk bi dakord me vllajin tim që 40 vjetë punon ke urgjenca, po kësa e radhe unë bi shumë dakord më të. A i thotë që kjo është një grip si gjithë grip të tjerë. Pse shqetësomni, por në ka gjithë pa pregatitëm, pa imunitet, pas një armë. Dhe kush është imuniteti që kryo? Duhet diskutohet në për media imuniteti. Ajri, ushqimi. Ky laktoserum që unë e trektoj, ky nuk duhet bëj reklam, se kam problem fare. Ky laktoserum, ky ka imunoglobulina, sepse kjo ndë nga hira që nxjerr rikoto. Rikoto ka shumë metionin, po metionina një pjesë ngrelet këtu, nuk me, atere, unë pikte, pse do pi ujun? Uj, pikte, men, sa e baj dhe makinë, po unë pi dhe këte, unë kam rreth 10 vjet, që unë nuk pi uj, pikte. Qa është ky, me barishte? Shkojnë aty ke e tem Ramadani, profesor, ka shkujt shumë libra, atje, për të kurim, a jeshtë një gjinja kimistë. Biologu Tivari thekson se zhvillimi bujqësisë është tetë i rëndësishëm, jo vetëm në këtë situatë të pazakontë, por në vijimësi. Pa bujqësi, nuk ka asgjë. Nga ana tjetër, duhet të jepet më tepër rëndësi prodhimit vendas, i cili sipas prodhuesit të produkteve të bimetit është më cilësor. Pa bujqësi nuk ka asgjë, nuk zhvillohet turizmi me resorte, me agrobiznese, pa zhvillu bujqësinë, pa zhvillu blegtorinë. A mund ta thuash dhe këtë? Se përmeni dhe dje, e të gjova shumë e vëmendje Edi Rama, kryeministri. Tha janë ca, tha me Kristalin, me Universitetin Kristal. Po jo ca, po ka shumë. Shive ti, mere ti listën, 90% e parlamentit, 90% janë jurista. Ati jurista, sa specialist ka ati? Sa produs ka që punojnë ati? Sa ka, shive ti. Shko hynë parlamentin zviceran, hynë. Sa përpunu blektori latifondis tokash që kanë bëzë zvicën si lulishte? Sa ka? 90%. Këtu 90% janë jurista. Se jemi keqë vetëm bëjmë ligjene. Edhe aqë ma keqë që marrin ligjet e Italis, marrin ligjet e Amerikës, edhe ta do t'i implementojmë tu. Po jemi shumë largë, por dhe fidoj nga pak këtu, pak. Jo, fidoj ligje këtu dhe nuk gjenë zbatim. Edhe hajde ti ta shi këtu. A dindi, si ka mundësi gjeje e ti, ta kam thënë dhe njëherë tjetër e prapo ta them dhe prapo ta them, si ka mundësi ti e merë qumshin me 6% të vëshë nga fermeri edhe shetë produktin me 20% të vëshë. Dhe shteti e ka bo këte se ka mendu, unë nuk i formalizoj dot këto agropërpunusit, po t'ja marë pare në këtyre 14% e t'ja apun fermerve. Pa ja ka lanë këtyre fermerve këto 14%. Po ku do të gjejon këte 14%? Po mirë më, Samiri kopion ligjet e bukre, kopion nga Holanda, nga Zvica. Po këte, a e ka në i vend këte? E ka në i vend këte? E ka jo, Macedonia, e ka Kosovë? Nuk po them. Nuk ka mojti, a boj një intervjis tjetër të tjapë, që të ngresh popullin kam, boj një intervjis tjetër, dhe shko, shif kur grumullohet qumshi. Kur grumullohet qumshi, grumullus qumshi. Me 5 litra qumësh, me 10 litra qumësh, me 20 litra qumësh, akoma me kova do grumullojmë qumësht e. Nuk kom dhe, dhe unë ta marrë qumëshin sot, e disa marrë qumëshin sot. E marrën qumëshin sot. Qumësh katunash me kova, me 28 lek. Po, edhe po të shkosh me të fermat e mdhaja,
qumshi është 50 lek plus të vëshë, 600 lek, nuk e ka as Gjermania qumshi naj. As Gjermania nuk e ka. Qa do të boj a i? Dhe i sa e merë ka shtenjë. Do të punoj komplet një formalitet. Sepse është i detyrum a i të kuptoj punoj një formalitet, se nuk mund blej a i qumsh me 50 lek, 60 lek, si që ma të lartë se që është qumshi në Gjermani. Më kujtohet se harroj njërejt një person, thot aman, po unë kam një pulari që prodhoj këtu. Jo, tha, do të bindhe nga jashtë pula. Dhe doli atje në një media në fix, sepse, tha, do kalojnë të pulat që janë 3 vjetë për të gratë pos, se ne nuk e përbalojmë. Na i donde të prodhonte, po ne do binim këtu, nga ande, me që kishin kalu vaksina, 3-4 vaksina, kishin 3 vjetë. Atere kjo do në boj një qasë 3, që ne të fillojmë dhe të prodhojmë këtu. Prodhojmë. Që zhvillohet bujësia shumë. Ta shqit për langjet që më the, Atëhere, unë langjet do merja shumë, langë limoni, të prerë në feta, të zirë, ndoshta edhe me pak ginger, atje që të më ndjekë mu komplet fytin për mikroorganizmat që neve kemi. Unë do merja shumë boronis, po jo boronis bari, boronis që është me limontoz edhe me ngjyrë, boronis që ti ta marrësh, ta zish, disa herë dhe ti ta pish. Ti mund të marrësh portokall, po ama portokall, jo portokall me ato shishet Coca-Cola, me ato langjet që ti i merë për ta ngardhik se ke luks, ke lekti, e kupton, dhe doj qik ma lje, do marrësh portokallin tënd, portokallin që ta shtrydhësh, portokallin që ta marrësh, do marrësh limonin tënd, jo dhe langjet limoni që shitet atje. Atëre do filloj një qasje e tre, duhet ndryshojmë qasja. Qasja nuk është për fashat e orarve, qasja nuk është për të kriju, do me thanë, duhet jetë nga restoranti një metër larkë, duhet mos jetë me grupe. Qasja duhet jetë që neve të studiojmë si të rrisim imunitetin e popullatës. Po mirë, pse tash i ulu imuniteti popullatës? Po sa kohë ke ti, që dëgjon, doktorin, shefin e kardiologjisë, që ka vite që thotë smundjet kardiovaskulare janë trefishu. Sa vjet ke ti që thotë mjeku tjetër i onkologjikut, smundjet tumorale janë trefishu nga statistikat. Tashi dori dhe imuniteti. Nuk kam unë shkrite mia forcë, nuk kam unë antikorpet krijuara, dhe mu më godet kjo gripësht. Kjo gripë në gjetit pa pregatitu. Atëherë sa miliona miliarda lek po hargjon shteti atje, në ato spitale, sa hargjon? Shumë. Atëherë investoj këto në një formë tjetër. Njerëzit duhet të ndërgjësohen. Qofë se unë them kam 3 milion makina, po mirë si kur ta boj unë, këto duhet shofi, jo masat të triore. Uzinat nuk përprodhojnë uzinat e mdhajat, metalurgjisë, të qymyrit, të gjithë industri zhvillume. Nuk përprodhojnë ma. Atëherë, që do bëhet kjo? Atëherë, bjen prodhimi komplet, fillon recesioni, fillon rritet imuniteti njerëzë, pastaj fillojnë murgjën prapë. Atëherë, ne duhet flasim shumë për importin. Do të kemi një qasje tre për importin, do të zhvillojmë shumë importin, dhe më falë, jo të zhvillojmë, ta studiojmë shumë, qëfar produkte zhvinë këtu, jo produkte bono për Albania, sepse ne du të marim 20 milion euro se do bojmë dogan, ne do marim produkte që neve janë produkte që neve nuk mund t'i prodhojmë, por ne i prodhojmë. Shive tash, nuk marim nga importi, kara restorante dhe shumë, nuk kemë ku të qënë qumshin. Ndërkaq, pandemia COVID-19 e ka thelluar më tej problematikën me të cilën duhet të përballen prodhuesit vendas, duke i çuar shumicën prej tyre në kufi të mbijetesës. Vështirësitë janë shumë të mëdha, për arsye sepse neve tash janë mbyllur komplet gjithë restorantet. Janë shumë përpunues qumshi, shumë bagjo që janë mbyllur komplet, sepse ato punojnë me pika shumice që furnizojnë gjithë restorantet, gjithë pikat. Atëherë ku do ta çojë ai djathin, do të afusin magazin, po të afusin djathin magazin, ka i 5 milion, 10 milion lek lej djath magazin, mu për pëshikosh dhe unë piva një qetsus, sepse kur shof punëtorët,
që unë s'kam lek t'i paguj rrogat, unë nuk i shkurtoj dot. Pavarësisht se thotë Edi Rama mos i shkurtoni më shumë, edhe unë nuk i shkurtoj, sepse ka nga 15 vjet që unë. Po si të rjej 15 vjet i them unë rri shtëpi tash. Po se si nuk i likuidoj dot, se nuk kam treg, nuk kam, kam vetëm disa markete, disa supermarkete dhe nuk i likuidoj dot. Atëherë edhe shteti nuk është se shteti duhet o burra, burra shtetë, po duhet të shikoj që mos të abuzot këtë punë. Kush është ky? Ky është i majtë, ky është i djatë, ku s'ka, koronavirusi s'ka as majtë as djatë. E qëse ju po përbash me vështirësi, gjatë kësaj kohë keni ndihmuar edhe kategoritë të ndryshme? Jo, unë e di pse ndihmoj. Pamërsi se ju thash shumë vështirësi, unë prekem shumë. Prekem shumë dhe shpeshe, shof ndoshta mosha, po ndoshta them që kam vujt shumë, mushen syt me lotë. Kur shof njerëzit se si vuj dhe si jetojnë, nuk du për vetën time, nuk du t'ja hek tjerë dhe mund tonë shumë simbolike. Ate punë bora për tërmetin, që ditën e parë ke stadiumi, me gjithë grunë të mbajtë, nga 50 gota kosa, as i gjos ishin ato, po unë u qlirosha në shpirtin tim, unë djeja një knajsi se bona diçka. Por ama, kur të mendosh ti, të më pysësh mu, për nazif, si ndjesh, është një hegërsi biznesi këtu. Shumë herë i boj pytje vetës, po sigur të kësha qenë jashtë, po pse u ktheva nga emigrimi, po sigur të isha atje. Me gjitha të, ingjeniëri kimist, i cili prej vitesh operon në fushën e produkteve të qumshit, Nazif Tivari, shpreh bindjen se njerëzimi do të fitoj edhe këtë betejë, e cila duhet të shërbej si një mësim i mirë për secilin prej nesh, veçanërisht për qeveritarët që premtojnë dhe flasin shumë, por ofrojnë shumë pak. Dëshmia më e fundit mbetet pandemia e COVID-19.